Publicisti Emin Azemi, përmes një shkrimi në Facebook, ka shkruar në lidhje me raportet që Serbia mban me Rusinë. Sipas tij, edhe sikur të antarësoj Serbia në NATO, gjysmën oficereve do t'i mbante kontingjente, rezervë të armatës ruse, sepse ajo edhe atëherë kur ka iniciuar luftën e parë botërore dhe tash nuk mund të shkëputet plotësisht nga Rusia. Ndër të tjera, Azemi shton që mos distancimi perëndimit e politikave konfliktuose të Vučićit po dëmton vetë Serbinë, mirë po edhe Kosovën, në rrugën e integrimit më të shpejt euroatlantik. Serbia, edhe sikur të antarësojë nesër në NATO, gjysmën e oficereve do t'i mbante kontingjente rezervë të armatës ruse, sepse ajo edhe atëherë kur e ka iniciuar luftën e parë botërore edhe tash nuk mund të shkëputet plotësisht nga vagonat e dyshimit që importojnë destabilizim nga Kremlini. Mos distancimi perëndimit e politikave konfliktuose të Vučićit në plan afatgjat janë të dëmshme për vetë Serbinë, sepse këtë shtet po e mbajnë me infuzione të rreshme të një farë ekuidistance geopolitike, kurse Kosovës po ja vështirëson rrugët e integrimit më të shpejt euroatlantik.